Adriana Kalaja është avokatëja e cila sot ishte në spak dhe në emër të banorëve, bashkë me banorët dërzoj padin duke qënë të bindur se aty kemi të bëjmë një aferë korruptive. Por të diskutuar dhe për të kuptuar më gjatë, por edhe për të mësuar se kush janë argumentat, kush janë faktet, apo kush janë provat të cilat banorët pretendojnë se kemi të bëjmë një aferë korruptive, do të diskutoj për krisht më avokatën Adriana Kalaja. Më mbroma është në me interes për të kuptuar, duke qënë për asyshë edhe faktin se sot kemi PS Mind, por që ka dhe protesta tjera të cilat lidhen thua e se me tjetën që është e si që është ajo apo e pas kuqanit. Kush janë në gjukimin tuaj si avokate, por edhe pretendimet e banorve shkeljet të cilat i bëjnë ata të mendojnë për një aferë korruptive që është në dëm të tyre? Po, Në fakt fakto, protestat të laprakës edhe të paskushanit, edhe një pies e babrus që janë bashkuar me pesmajnë, i kanë ka të përbashkët problemin kërësorë që ka dalë në basë ndryshimeve ligjore, që janë bërë në 2015 në ligjin e legalizimit, duke ndryshuar rënjësisht parametrat, nga legalizim, urbanizim që ishte për para 2015-ës, në, në të kundur dhe në pra në urbanizim, legalizim. Qka do të thotë që legalizimi i gjdo objekti do bëhet në funksion të projekti zhvillimor të zonës. Kjo është me pasoja shumë të rënda për një mas të gjërë të qytetarve, sidomos në këto zona, ku ne dim shumë mirë, që jo vetëm që mbizotron pjesa e mos pa isës tyre me certifikat pronsie, por një pjesë shumë e madhe e tyre janë në proces legalizimi. Për të ndojtur ke kjo pikë, për shumë njënga argumentat që ne dhamë sot ke spaku, ku kemi kalzuar edhe uh, kretarin e kadastrës uh, Artan Lame, është fakti se uh, një qytetar i cili uh, ka bërë aplikimin për legalizimin, ka, uh, ka paguar gjithë uh, uh, detyrimet financiare nda i shtetit, uh, ka, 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 nuk ka pas as një kundushtim gjatë gjithë procedurave të legalizimit për të thënë që ti nuk do do legalizohesh për këta arsye apo për këta arsye, por këthimi përgjigjes negativisht vjen pikërisht sa po del vëkëmëja 78 e vitit 2020, që kjo zonë do jetë zonë rindërtimi. zonë rindërtimi, në fakt është vetëm fjalla rindërtim, sepse ne e kemi argumentuar sot në spak që nuk ka as një lidhje me rindërtimin. Nuk ka as një lidhje me rindërtimin, sepse edhe vetë klauzolat që thotë kreministri Rama në vkm vëkëmës, është që rindërtimi ose ndërtimi i banesave të dëmtuara nga tërmeti në këto zonë. Atëre, ku shë bëri analizën që sa banesa në këto zonë janë dërtuar nga tërmeti, ku shë bëri analizën... Janë dëmtuar nga tërmeti? Por nuk janë dëmtuar, zonë? nuk ka asë një objekt të dëmtuar nga tërmeti, nuk ka asë një raport teknik të institutit të ekspertve, që në këto zonë kemi ka banesa dhe është pasaj detyrimisht ndërhyn shteti për të reguluar gjithë pasojat, jo vetëm pasojat në interes të ruajtë së jetës, po dhe pasojat e tjera që kanë të bëjnë si që janë pasojat e akomodimit, pasojat e strëimit, pasojat sociale, sepse të mendosh janë me qindra familje në të tre zonat që pritet të futet projekti, i rindërtimit dhe projekti i onazës madhe janë mbi njëmi familje ose mund të themi me për gati 5.000 qytetarë, të cilët nuk kanë asë një dritë jeshile se qëfar do ndodhi nesër. Problemi tjetër që ne kemi konstatuar në këtë kalzim penal është mardhënja e bashkis tiranë si pas vëkëmës që ishte institucioni i cili do të bënde Uh, procedurat e zbatimit të kësaj vëkëmëje. Uh, Qëfar në ranë në sy? Gjatë gjisaj periude, bashkia të ranë, jo vetëm që në mënyrë konseguente nuk ka pranuar të konsultohet me banor të zonës, nuk ka, as njëherë nuk jo është përgjigjur thirje së tyre uh, për një marveshje, sepse nuk mund shkosht të i marrë shpronën tjetrit, ta hedhësh mes katë rrugve dhe ti thuash prit se unë bas 5 vjetëve, 6 vjetëve do të strahoj në një pronë që dhe kjo është me shumë pikë të të më mëdhaja. Uh, ajo që ne konstatuam në raport me kretarin e bashkis Tiran, është se marveshja që uh, ky vënd dispozicion të banorve, është një marveshje që në, në aspektin juridik është pa vlerë ligjore, sepse mbitë gjitha marveshja nuk ka afate. Pra, kur do sistemohen këta banor, në qëfar loj mënyre do të sistemohen këto banor. Nga nga tjetër, ka dhe një problem shumë adhor, që të gjitha uh, shëmbjet janë bërë pa një vendim shëmbje. Ligje për cakton qartazi ka një vendim shëmbje, kush është ashtu e pse po shëmbën, dhe mbi të gjitha uh, vetë qytetari, në si statusit pronus, pra pa, është legalizuar a, absolut, ka qëtifikat pronësie? Absolut, nuk, nuk ka rëndësi fare, nuk ka rëndësi, sepse nuk e vendos asë ato, në base në mënyrë dasha keqe, ka dastra nuk e ka legalizuar dhe unë pram, si qytatare... Në gjithë rast duhet këtë një vendim shëmbje. Pa tjetër, duhet këtë një vendim, e përca këto ligji, atërë me vendimin e shëmbjes, qytetari ka të drejt të shkoj në gjukat dhe është gjukata që e vërteton, që ka të drejt qytetari apo ka të drejt institucioni për shëmbjen e kësaj banese. Nga nga tjetër, ajo që nga bje në sy, është që në marveshe ka disa terma të cilat uh, nuk, nuk rakordojnë me marveshe. Për shumë, fillon marveshe me termin e dhurimit. Ne nuk jemi për para rastit kur banorët ka shprejur dëshirën për të dhuruar një pronë të caktuar, sepse kodit civil i ka të parashkruara të gjitha uh, të, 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 të sankcionuar atë gjitha rastet, uh, se si bëhet dhurimi dhe kush janë kushtet që një pronë duhet të transferohet në përmjetë dhurimit. Nga nga tjetër që është edhe më erëndësishme se gjithë të të tjerat, është që nuk ka një transparentë, uh, kush emiratoj planin e zhvillimit, kush është firma projektuse. Uh, vetëm një njëa për para, kërëtari bashkis e, e, e quam edhe linkun ku është prehurë, Kuretari bashkist thot që ne do të zbatojmë projektin Boeri në, në këtë zonë, projektin italian. Tani, pikpyti që në lindin ne si qytetarë, është që kaq me fat janë këto qeveritarët dhe kuretarët e bashkive, sepse vjen qështja e ta atrit, a i thot që projektin ma ka falur mua uh, x arkitekt apo uh, kompania fusha. Shkojmë ke stadiumi është e njëta histori, shkojmë ke unaza ere është e njëta histori, por për interes publikut, po ju them që një projekt i përmasave masave të tila, ka një kosto minimale 1.5 milion euro. Pra, nuk mundet do tjetri të të ofroj një projekt kaq të kushtushën, pa patur as një interes e, financiar dhe mbit gjitha që ne e quem korruptiv, pas. Pra, nuk ka as një informacion, nuk ka as një tabel aty që të thuet që kjo zonë do zhvillohet si pas të si projekti, Ky projekt ka dalë si pas këti tenderi, kush është firma ndërtuse që do të filloj, sepse këtu lidhet edhe ma të që ne kemi ngritur edhe në këtë kalzim penal, me kryimi e një shëqërije korruptive, si që, që shëqëria Tirana DC, dhe cila... Pra në Tiranës më zga borë? Po, me, me 100% aksioner bashkin Tiranë, dhe kjo kompani ka të drejtën të bëjë gjithë rindërtimin e, e, e zonës të tiranës. Tani, imaginoni një kompani që nuk ka as punonjës, nuk ka as makineri, nuk ka as asete monetare. monetari. Dhe kjo, kjo kompani. pra, kjo, për momentin nuk kryen as gjë, por kjo kompani në këndvështrimin tonë dhe në referim të dispozitave ligjore, është ngritur qëllimisht që në moment kur të filloj ndërtimi i kullave në këto zonë, të anashkalohet procesi të nderimit dhe të zgjidhet kompania nën kontraktore një nga kompanit që punon dhe është afer kretarit të bashkis. Nga nga tjetër, kemi konstatuar shkelje shumë të rënda të policis shtetit, shkelje shumë të rënda të policis bashkjake dhe mbi të gjitha dhe shkelje të imëtës, sepse dashje pa dashje shkelje të kadastrës i evidentova në raport Kërën, me... Kompetenës? apo shkelja... Shpërdorim dhe tyres, sepse ligji thot që shpërdorimi dhe tyres është me veprime dhe mos veprime. E para punës, dhuna e, e përdorur, dhuna fizike e përdorur në gjatë shëmbjes, është një dhunë e cila uh, nuk është në mënyrë uh, të një trajshme me rezistencën që po bëjnë banorot. Ne shikojmë që është një rezistencë, banorot janë të parë matosur me duar në gjepa, uh, lidhe në për ato uh, kangjelat e shpisë të tyre, disa të tjerë kërkojnë që sepse të, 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 të prishësh një pronë, kur tjetëri ka investuar mbi 20 vjetë uh, djersën e balin, Do me thënë, për ata zërëset i ke ekzekutuar, dhe nga nga tjetër është shumë e rëndësishme, në raport me policin, shikojmë për shumë nga pamje që ju po jebni, dhe është gjë shumë e mirë, forësat të shumë të policie në, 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 në mbështetje të shëmbjes. Ligi thotë që policia e shtetit ka një rol mbështetës për të ndimuar i më tënë, që procesi i shëmbjes të shkojë uh, brënda standarteve ligjore. Tani, si mund të marri vendim policia e shtetit të shkojë në mbështetje të uh, imëtës, pa një vendim prishje. Pra, ne në këtë pik e kemi uh, argumentuar që kemi shkelje flagrante, sepse nesër i mëtëja i bën një shkres policisë shtetit dhe thotë më mbështes një nesë në ora 10, unë unë shkoj të prish televizionin ora news. Prandaj dhe policia shtetit, zyra juridike pran policisë shtetit, analizon në mënyrë të detajuar që a jemi për para rastit ku i më tëja duhet marim bështetje nga policia shtetit? Zunja Kelaj, të lutëm një pytje për të kuptuar të drejten e përnarit në pronën. Deri ku mund shkoj refuzimi përnarit, pra për një pronë të lishve po flasim, përbalë një plani të një bashkije, një plani zhvillimi. Ose thënë më, thënë më qartë, në qofë se unë kam një shtëpi një zonë ku ka një plan për zhvillim, a mund të refuzoj unë dhe Absolutish nuk mund të ajap po. shtëpinë time Absolutish në njërë edhe për kun drejt dëmë shpërblimit? Absolutisht po, e pronarit ligjërisht? e drejta pronarit për para planit zhvillimor prevalon. Sepse në rastin e banorve të zonës pesmajt, edhe nëse ne do marim në konsiderat, që një pjesë e konsiderushme e tyre, dhe kjo në fakt është qëllimi, kur, kur uh, gjenjë të zonat për zhvillim, gjenjë uh, në ato zona ku uh, dominon pjesat të cilat nuk kanë certifikat. Ka probleme pronsie, e pronsie. Për të, për të shmang të pjesën e, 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 e shpronsimit. Në rasin konkret, uh, në, në referim të kodit civil, një pronar është automatikisht pavarësirë se nuk është i registruar në hipotekë, nëse ka disponuar në mënyrë të qetë pronën për një periud 20 vjeqare. Pra, vëkëmëja të gjitha hapat në vazhdim të kshilit bashkjak dhe të bashkjist tiran, janë në kundërshtim me, me vetë sankcionimet që ka bërë kodit civil. Nga nga tjetër, në rastin konkret, ne dhe prandaj kemi quar në kalzim penal edhe Ministrën Baluku, edhe Ministrin e Rindërtimit Arbena Metaj, sepse nuk jemi për para rastit të shpronsimit për interes publik. Në rastin e shpronsimit për interes publik, atëre prevalon interesi i publikut për para um, interesave të një banori ose djetë banorve që uh, posendoj një pronë. Në rastin konkret, këtu do ndërtohen disa kula, edhe sikur të meret e mirëqën ajo që thotë VKM-ja dhe bashkia Tiran, për disa banor të prekur nga tërmeti të cilat dhe nuk janë fare Në, në zonën e tiranës. Atere, ata banorët e thumanës, pse duhet vinë në tiranë, dhe pse mos indërtohet uh, banesa ose palati në atë zonë ku është dëmtuar. Pra, ne kryojmë uh, probleme sociale shumë të rënda, uh, kryojmë uh, dhe diskriminim njerëzor, diskriminim i cili është një nga elementët kërësorë që këta banor nësër nëse do shkojnë në gjukatën e Strasburgut e kanë qështjen të fituar. Sepse i kemi parë dhe vetë fyrjet edhe mënyra se si silet policia e shtetit për të mosfor pasaj policia bashkjake që nuk ka asindoj të drejtet të preki banorët. Uh, një një pytet fundit lutëm, uh, kush është një farë forme uh, sielja e uh, prokurorisë në këtë rast për balë një mërije denoncimesh që dhe dhe ju si avokate këtë një kryrë dhe më herët për qështjet në gjashme. Kush ka qënë qasja apo vendimet të cilet janë dërmarë? I është me dhënë keqardje, banorve, Me keqardhje, me keqardhje, konstatoj që vendimi i ose reagimi i spakut në rastet të njashme lësh shumë për dëshëruar, nuk ka reagim fare, për të mos tënë që nuk meren vendimet të cilat parandalojnë që të, të avancoj uh, kryerja e veprave penale. Po shumë edhe në edhe sot, ne kërkuam që nga nas pakut të vendoset një sekuestro preventive mbi projektin, e, uh, projektin italian që do bëjrë në atë zonë, dhe kemi thënë që të pezullohet shëmbja dhe në zgjidjen e qërshes qo penale, po edhe në një marveshi që mund bihet me institucionet shtetërore. Unë jam e bindur që nëse spaku do të grijet në lartësin e detyros, do të ledzoj ligjin, është minimalja që duhet të jepet banorve dhe të thuhet që ne do të apezullojmë drej në zgjidjen personat përgjegjës absolutisht po pëse së duhet shkojnë për para drecis dhe të mos shikojmë këto të mere me sy duke u dhunuar në mënyrë kajqë barbare njerëzit të cilët janë thjesht në mbrojtje të interesit të tyre që është prona të cilën ata e kanë ngritur. Nga nga tjetër është shumë e rëndësishme që duke u zgjidhur të shështja penale, banorot edhe nesër në, në një të ardhme të afërt, kanë të drejt që ti drejtohen gjukatës civile duke i kërkuar shpërblim ose shpërblimin gjukatës civile dhe administrative duke i kërkuar shpërblimin Uh, për gjithë pasojat e shëmbjes në një zonë që uh, si pas ligjit nuk duhet bëhet. Zunja Kalaja, falimderit. Falimderit për ftesën.